Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Nëse vuani nga këto tre probleme shëndetësore, thuajni lam të mirë shalqirit këtë verë. Frutat më të preferuara të stinës janë pa diskutim mango dhe shalqiri. Gjithashtu këto fruta nuk duhet që të teprohen me sasinë. Shalqinët përmbajnë një përmbajtje të lartë të ujit dhe janë të shkëlqyer për të shuarrëtjen, por kjo sjell me vete disa efekte anësore. Edhe pse është një burim i shkëlqyer i ujit dhe i fibrave dietike, shalqiri mundet që të shkaktoj disa probleme me tretjen si diarre, fryerje dhe gazdra. Konsumimi i shalqirit nxit humbjen e peshës dhe besohet se mundet të ketë efekt edhe kundër sëmundjeve të këqija. Një shalqi me madhësi mesatare përmban 92% ujë, kështu që është një mundësi e shkëlqyer për të qenë gjithmonë të hidratuar në ditët e nxehta të verës. Një studim i vitit 2019 shqyrtoi efektet e konsumimit të shalqirit në ngopjen dhe në peshën trupore, tek të rriturit mbi peshë dhe obez, zbuloi se ata që konsumonin 2 feta shalqit çdo ditë për 4 javë, ndjeheshin më pak të urritur dhe gjithashtu humbën dukshëm më shumë kilogram nga grupi që konsumonte biskota me pak kalori. Megjithatë, pavarësisht se është kaq shumë i shëndetshëm, nuk është i përshtatshëm për të gjithë njerëzit. Dietologët paralajmërojnë se konsumimi i shalqirit nuk është i mirë për diabetikët. Shalqiri është plot me sheqer natural i cili mundet të shkaktoj një rritje të sheqerit në gjak. Megjithatë, nuk duhet që të eliminohet plotësisht nga dieta. Mundet ta kombinosh me ushqime të cilat janë të pasura me yndyra të shëndetshme, fibra dhe proteina si arra ose farat. Ky kombinim i ushqimeve me vlera ushqyese mundet gjithashtu që të ndihmojë një person në mënyrë që të ndihet më i ngopur për më gjatë dhe të ngadalësoj përthitjen e sheqerit në qarkullimin e gjakut. Shalqini është shumë i shëndetshëm dhe i shkëlqyer për të hidratuar trupin, por një grup njerëzish nuk duhet që ta hanë atë. Ky frut është i pasur gjithashtu me magnez, zinc, kalium dhe vitamin B. Gjithashtu, ai është i pasur edhe me proteina dhe ka shumë pak kalori, kështu që mund ta hani në çdo moment. Konsumimi i shalqirit nga ana tjetër nxit edhe rënje në peshë dhe besohet se mundet të ketë efekt kundër sëmundjeve të këqija. Një shalqi me madhësi mesatare përmban rreth 92% ujë, kështu që është një mundësi më se e shkëlqyer për të qëndruar të hidratuar në këto ditë të nxehta të verës. Një studim i vitit 2019 shqyrtoi gjithashtu efektet e konsumimit të shalqirit në ngopjen dhe në peshën trupore tek të rriturit mbi peshë dhe obez, se ata konsumuan 2 feta shalqit çdo ditë për 4 javë, ndjeheshin më pak të urritur dhe humbën dukshëm më shumë kilogram nga grupi i më parshëm. Shalqiri po ashtu është një frut i cili përdoret në stinën e nxehtë të verës, por mënyra se si e konsumojmë çon dëm shumë prej vlerave të tij ushqyese. Studimet kanë treguar se 95% e vlerave të shalqirit ndodhet pikërisht në lëkurën e tij. Ato janë të pasura gjithashtu me vitamin A, C, B6, zinc, kalium dhe magnez, si edhe me antioksidant që mbrojnë organizmin nga sëmundjet dhe luftojnë plakjen. Lëkura e shalqirit kontrollojnë gjithashtu tensionin e gjakut duke e mbajtur në nivele normal dhe përmirësojnë
sistemin urinar. Prandaj, kur të hani shalqi, mos i hidhni në plera lëkurat, por bëjni gliko në mënyrë që të merrni të gjitha këto përfitime. Shalqiri sjell trupit ton një numër të madh të mirash. Falë ndikimit diuretik, ai është alati besnik i eliminimit të peshës trupore, madje edhe në eliminimin e celulitit. Edhe një benefit është që ajo leh në ngop sepse është plot me fibra dhe është i ëmbël, por edhe përmban shumë pak kalori. Lëngu i shalqirit forcon edhe imunitetin ton, ndërkohë që detoksifikimi i organizmit është i mundur falë antioksidantëve të mirë. Gjithashtu shalqiri është i pasur me vitamina A dhe C, kalori, fosfor dhe magnez. Me gjitha të, i vetmi rregull në të cilin nuk bën të shkeli është që të hani para gjumit. Në të vërtet, atëherë ekziston mundësia që stomaku juaj të mos të tretë sepse gjatë gjumit ngadalson metabolizmin. Prandaj, në mëngjes mundet që të kemi probleme. Pos kësaj do t'ju detyroj të shkoni në VC gjatë gjithë natës dhe nuk do të mund të flini mjaftueshëm. Në ditët e nxehta të verës, fruta duket se janë një zgjidhje e përkryer për të përballur më lehtësisht me vapën e madhe. Të pasura me ujë, frutat janë të pazëvendësueshme për një organizëm të shëndetshëm. Në veçanti, shalqiri pasti përbëhet nga 92% ujë dhe njësoj si kastraveci konsiderohet një ndërhidratuesit më të mirë për trupin. Është një burim i mirë i vitaminave A, B6, C, kalium dhe likopenesh që janë një dhuratë vërtet dhe shëndetshme për organizmin tuaj. Gjithsesi, konsumimi i tepërt i këtij fruti mund të kthehet në një problem të vërtet me efekte të bezdishme anësore. Shkakton diarre, duke qënë se është një burimi madh fibrash dhe ujë, mundet të shkaktoj probleme me tretjen dhe diarren. Ndaj konsumimi tepërt mundet që të shkaktoj edhe gazdra dhe probleme me stomakun. Ngre sheqeri në gjak. Shalqiri është një ndër frutat e pakta që nuk rekomandohet për diabetikët pasi ngre nivellet e sheqerit në gjak. Megjithse është një frut plot të vitamina dhe i shëndetshëm, duhet bërë kujdes me konsumimin e tij në përditshmëri. Dëmton mëlçin. Për persona që ne konsumojmë sasi të mëdha të alkoolit, shalqini është një frut që nuk rekomandohet, kjo pasi shalqini përmban sasi të mëdha liktopenesh të cilat veprojnë me alkoolin në trup dhe mund të dëmtojnë mëlçin. Hidratimi tepërt i trupit. Megjithse hidratimi njihet si një nga armët më të forta për organizëm të shëndetshëm, edhe mbi hidratimi i tij mundet që të jetë problem. Shalqini, duke qenë i pasur me ujë, përshpejton procesin e tretjes dhe nxjerrjen jashtë të toksinave. Nëse ju merrni më shumë ujë nga trupi se çka nevojë, shumë minerale dhe vitamina mund të dalin jashtë duke lënë trupin pa energji. Kjo mundet më pas të shkaktoj këmbë të fryra, lodhje, probleme me veshkat dhe sasi të ulta të kripës në trup, probleme kardiovaskulare. Shalqini është një frut i mirë kaliumi që është një nutrient shumë i rëndësishëm i cili gjithsesi nëse konsumohet më së shumti së nga sa duhet mundet të shkaktoj probleme kardiovaskulare si që janë rrahjet, e çrregullta të zemrës, puls të dobët ose të lartë. Ndaj mundoni të mos konsumoni sasi të mëdha të këtij fruti çdo ditë në mënyrë që të mbani probleme të largë. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.